Gjevri i Faruku është një banore e Rapajt. Shtëpia e saj është dëmtuar fillimisht nga tërmeti i shtatorit 2019 dhe më pas nga i shkatorrimtar i fund nëntorit. Ajo tregon se banesa e saj u vlerësua si e pabanueshme dhe më vonë me nivel dëmi DS2. Mungesa e transparencës dhe indiferentizmi i institucioneve janë shtruar në një problem pazgjidhje për të. Riparimet e tërmetit të shtatorit i ka kryer vetë, ndërsa tani nuk ka mundësi të kryej punime të tjera pasi dëmet në banesë janë të konsiderueshme. Tërmeti ra në shtator. E qova, verifiko e bo në shpin me foto, me gjithë e qova më komun. Nuk erdhe as një në shtator me verifiku shpin time. Kur në ndorë, në dhjetore erdhen pasaj. Shkova, bilis vejet, shkova më komun atje, edhe i thash aty në të komunës, e prunë, e erdhen ata, engjineret, kush e erdhe mu, e verifiku në shpi, edhe më thanë, shpi e jote, dalin njashtë, se unë kishe një... Edhe, kështu që është e pabonueshme, shpia, ku shkova pastaj, më thonë që ka dalë DS2-shi, ku shpia është e pabonueshme, pse dalë DS2-shi? Ndonë se fillimisht banesa është vlerësuar e pabonueshme, kjo familje nuk ka përfituar bonus qiraje, ndërsa tani kërkon verifikimin e dëmeve nga e para. Unë s'ka morë atë bonus qiraje, as i gjo, i kam bërë letrat gjithë, bonus qiraje s'ka morë. S'ka morë se më thonë e ke DS2-shi, prenoj nuk ta kanë, bëhet verifikimi. Për zdyti, kam kërku që të bëhet verifikimi për zdyti, s'mu ka bo, s'mu ka në ardhas një. Shkoj më bashki, shkoj. Komuna e ka bo, e ka që kërkesën time, atje më bashki. Bashki e thot që nuk i qojmë, nuk vim me verifiku mo. Rreth 13 muaj pas tërmetit të fund nëntor 2019, shumë familje në Durrës vjen të qëndrojnë të pastre pasi mungon një zgjidhje nga autoriteti vendor.